Byrek me mish me petë pjekura ose ndryshe si që thuhet dhe petanik. Besoj se është tradicionali zonës së Korçës, sepse kur shkojmë andej për fund vit, është një ndër recetat më të gatuara. Zim paraprakisht mishin e pulës, mos i hidh një vaj, thjesht 3-4 gjethe dafine, pak piper të zi dhe lëm të zjej. Në një tas marim 2 kokra veze dhe i bashkojmë me një gotë kosë. I përzim derisa masa të bëhet homogjene dhe më pas do të shtojmë lëngun e mishit i cili është lëm paraprakisht të ftohet. Regulojmë përbërjen e masës me krip, duhet ta provoni të shikoni, mos rrezikoni. Çfarë ju nevojit e tjetër është një pako me petë pjekura. Kjo është e lezetshmja e kësaj recete, sepse çdo gjë është e thjesht, nuk është se kërkohet një mund në hapjen e petëve, në zënjen e brumit, e tjere tjere. Në tepsin që do të përdorni, mos haroni lueni bazën me gjallë paraprakisht. Dhe më pas shtoni petët e pjekura. Ju sugjeroj që ndërkohë që shtroni një pet apo dy pet, të hidhni këtë lëngun e përgatitur. Mundohuni ta lini pak medium, mos e bëni asë shumë të njom, pjesën e petëve edhe as shumë të thatë. Në fund fare, hidhni dhe pak vaj pasi keni shtruar të gjitha dhe keni mbaruar procesin. E fusim në furr për 200 gradë e lëm për rreth 35-40 minuta. Pasi keni nxirë nga fura, lëreni të kulloj, të ftohet pra, dhe më pas prijeni. Ajo është shumë e butë, mund të shoqëroni me sallatë, me pije, me dhallë, si të doni.